Përshëndetje të nderuar shikues, jemi takuar në minutat e ditarit informativ, ku ndër të tjera sot do të ndiqni. Brenda një viti në Libohov janë aplikuar dy dozat e vaksinës anti-Covid te 65% e popullsisë mbi 18 vjeç. Kjo shifër bëhet e ditur nga bluzat e bardha, të cilat apelojnë për marrjen e dozës së tretë, e cila rrit më tepër imunitetin ndaj këtij virusi. Çelja e subvencioneve për sektorin e bujqësisë për vitin 2022 është pritur me interes të lartë nga fermerët e qarkut të Gjirokastrës. Edhe pse aplikimet kryen online, këta të fundit janë paraqitur pranë zyrave të AZBR-s qarku Gjirokastër. Bujku 60 vjeçar Mehmet Branka nga fshati Pacomit i bashkisë së Përmetit prej 20 vitesh ka investuar në ngritjen e serave në tokat bujqësore të trashëguara nga babai i tij. Ai rrëfen rrugëtimit e të qenit pjesë e këtij sektori për RTS Gjirokastra. Agjencia Shërbimeve Publike pranë Bashkisë Gjirokastër ka nisur punën për sistemimin dhe rehabilitimin e mureve mbajtës, të cilët kanë qenë me rrezikshmëri të lartë. Aktualisht janë ndalur në lagjen Palorto pranë gjimnazit Asim Zeneli, ku rehabilitojnë një mur me gjatësi 8 metra, duke evituar një problematik të mbartur prej vitesh. Ju njohim tani më gjerësisht. Brenda një viti në Libohov janë aplikuar dy dozat e vaksinës anti-Covid te 65% e popullsisë mbi 18 vjeç. Kjo shifër bëhet e ditur nga bluzat e bardha, të cilat apelojnë për marrjen e dozës së tretë, e cila rrit më tepër imunitetin ndaj këtij virusi. Libohova si qytet dhe njësia administrative qendër Libohov kanë kapur shifrën 65% të vaksinimit me të dyja dozat anti-Covid. Vaksinatorja Aurora Karavida thot se grupmosha që ka treguar më interes është 40 deri në 90 vjeç, ndërsa vështirësisht hasur te moshat nga 18 deri në 30 vjeç. Përsa i përket dozave të treta, duket se interesi ka rënë duke parë edhe rënjen e pozitivitetit, ndërkohë që një arsye tjetër është edhe infektimi gjatë muajve të fundit. Që si vaksinimit ka esur normalisht, ka filluar me pak vështirësi, sepse njërzit ishin dhe mos besus, me gjitha të duke folur me pun bindse, duke parë edhe që vaksinat nuk ishin efekte anësore, duke parë se sa mbrojtje kishin në momentin që ra Covid-i, sepse realisht kishte goxha mbrojtje, për shumë sidomos ata persona që ishin vaksinuar me dy doza, e kaluan shumë lehtë Covid-in, ka esur mirë, është vaksinuar për Libohovën 63% e popullsisë, 18 e lart, diku janë vaksinuar me Sinovac, janë vaksinuar diku të 700 veta dhe pastaj pjesa tjetër është me Pfizer. Kemi patur një vështirësi, sidomos për pjesën 18 deri në 30 vjeç, është një numër më i vogël relativisht sidomos për Sinovacun. Nuk e di se përse, për çfarë arsye, ndoshta edhe propaganda nga televizionet, lloj vaksinës Pfizer është më i mirë, megjithatë, për me Sinovac 18 deri në 30 vjeç është një numër i vogël. Diku tek 50 veta, ndërsa me Pfizer ka patur më shumë interes për sa i përket këtyre moshave, megjithatë mosha më e madhe, pjesa më e madhe që është vaksinuar është 40 deri në 90 vjeç. Në fakt me dozat e treta filluam me një ritëm të mirë të vaksinimit, thash duke krijuar dhe besimin që vaksina vërtet krijon mbrojtje, sidomos moshat e mëdha, gjithmonë moshat e mëdha kanë atë tendencën më shumë për të ardhur dhe për të vaksinuar, për të pyetur se kur mund ta bëjmë dozën e tretë në kundërshtim me moshat e vogla. Megjithatë, tani shohim që dhe pandemia është në të ulur dhe është goxha e zbutur dhe njerëzit kanë dhe ato opinionet e veta që jo tani po kalon Covidi. Megjithatë, ne përsëri vazhdojmë që të bëjmë punë bindëse, përpiqemi, kontaktojmë nëpër telefona, i flasim, bëjmë propagandë akoma sepse realisht nuk është çdo gjë me fik në mjekësi që tani ku Covidi dhe okay, mos të vaksinohemi më. Me mirë është, e rëndësishme është që të vaksinojmë me dozën e tretë, të tërë jemi koshien që krijohet më shumë imunitet. Personeli qendrës shëndetësore dhe këtë dua ta theksoj është i tërë me të treja dozat. Për sa i përket ecurisë së pandemisë, gjatë këtij muaji është ulur ndjeshëm numri personave pozitiv. Nga janari deri tani rastet ka patur me Covid, por kanë qenë rastet me intensitet më të ulët. Njerëzit nuk kanë patur aq shumë efekte anësore. Nuk kanë patur e kanë kaluar si një grip të thjesht në kundërshtim me vitin e parë, vjet që gjendja ka qenë realisht shumë keq, njerëzit qenë vërtet shumë të stëmur, kemi patur vdekje, kemi patur shumë shtrime në spital. Si vjet, gjërat nga janari deri tani janë më mirë, janë më të qeta, njerëzit e kalojnë si një grip të thjesht. Ka pasaj dhe raste që marrin mjekime e injekcione në banesa, por në përgjithësi është si një grip të thjesht.
Çelja e subvencioneve për sektorin e bujqësisë për vitin 2022 është pritur me interes të lartë nga fermerët e qarkut të Gjirokastrës. Edhe pse aplikimi kryet online, këta të fundit janë paraqitur pranë zyrave të AZBR qarku Gjirokastër. Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural ka çelur sot skemat e subvencioneve për vitin 2022. Aplikimet nga fermerët ashtu si dhe një vit më parë do të kryen online. Megjithatë, një numër i lartë i tyre janë paraqitur sot pranë zyrave të sektorit të bujqësisë dhe AZBR, qarku Gjirokastër për të marrë informacion. Këta të fundit shprehen se shpresojnë që të përfitojnë subvencionime, aq më tepër kur në këtë kohë sektori bujqësisë po përballet me vështirësi të mëdha për shkak të një sër problemeve zinxhir. Çfarë prodhimtari? Kemi lajthi, ar, vreshta, atëra. Prej sa vitesh? Po kemi 15. Sa i përket subvencionit, kjo është hera e parë? Hera e parë që marrim. Si, shikoni, si... është një gjë e mirë, një ndim është, nuk është, është ndim. Për fermerët është ndim. I dispononi gjitha dokumentet? Po, po, po. Ferm. Çfarë dispononi? Me bakti, me di. Është hera e parë që aplikoni? Po. Si e shikoni në këndvështrimin tuaj këtë subvencion nëse do ta përfitoni? Sa do t'ju ndihmoj? Disi shumë. Si që janë gjëra save në qojnë, që në nafta, buga dhe tëra, të ndimon. Kam 150 kokë bakti, dhi. Sot jeni për aplikimin pas çeljes pra të subvencion? Po, themi se do në ndihmoj pak. Ka vështirësi në këtë sektor? Po si s'ka, ka shumë vështirësi, po të që e bërin të tërë. Është e parë që aplikoni? Po, e re parë. E dini që kryen online në fakt? E di. Po keni ardhur për asistim? Po dhe për asistim, po dhe... Informacion. Ta dim se që bëhet. Si pas specialistit Balil Bineri, edhe pse sot është dita e parë, interesi fermerve ka qenë i lartë, ndërsa krahasimisht me një vit më parë, këta të fundit janë të mirë njohur me procedurat e aplikimit apo plotësimin e dokumentacionit për katës. Sot ishte dita e parë e aplikimit për gjitha skemat kombëtare të qeverisë shqiptare. Ka pasur interesimi është i lartë, natyrisht që ka nevojë gjithnjë për asistencën e specialistëve, qoftë specialistët tanë, qoftë agropika, kanë marë asistencë deri edhe te kadisa, janë drejtuar fermerët nga informacionet që kemi neve. Specialistët tanë janë gjithë nga dishmëri në të disponushum, posaçërisht vetëm për këtë proces, për të asistuar fermerët për aplikimin për skemat. Duke parë dhe fermerët nga viti në vit, kanë ndryshuar si duket pjesa e dokumentacionit nga anë e tyre, do më thënë, ka një përmisim, ka një njohuri pak më të lartë në këtë rast? Po, natyrisht që ka, sepse vit për vit shtohen fermerët janë të formalizuar, qoftë që pajisen, qoftë me kartë fermeri, qoftë edhe me NIP. Po duhet të theksojmë këtë që skemat të vazhdojnë deri në 25 mars, pra ka një kohë që fermerët edhe në qoftë nuk e kanë të plotësuar një dokumentacion, ata kanë mundësi ta bëjnë këtë. Aplikimi për subvencione do të vijojë deri në datën 25 mars, ku paralelisht me të është bashkangjitur edhe subvencioni për përfitimin e naftës pa taksa. Prej vitesh banorët e fshatit Vergon në bashkinë e Delvinës po përballen me vështirësi për shkak të mungesës së ujit të pishëm. Kjo vjen si pasojë amortizimit të rrjetit dhe mungesës së investimeve pohojnë banorët të cilët përdorin pompa për të siguruar ujin. Në fshatin Vergo aktualisht jetojnë më shumë se 200 banor. Mungesa e ujit të pishëm prej vitesh po vështirëson jetën e banorëve të fshatit Vergo në bashkinë e Delvinës. Amortizimi i rrjetit ujësjellësit dhe mungesa e investimeve në të bën që pjesa më e madhe e familjeve të mos furnizohen rregullisht me ujë të pishëm. Banorët thonë se detyrohen të përdorin pompa dhe se kostoja e tyre është e papërballueshme. Ata pohojnë gjithashtu se situata gjatësinë së verës bëhet më problematike. Uji i pishëm ka që prej viteve 1970. Me të keq, do më thonë, nuk ka e pesime fare, po si jetohet pa ujë, pa ujë dhe pa ditë, nuk jetohet. Po, duhet me filmu, pak që ta kuptoni vetë, do më thonë, se si, nuk ka pas i festim. Ujë me marim në përmjet qesmave, po jo me rjevje, me ngritje mekanike, me elektropompë. Të ardhme na është premtuar që do bëhet linja. Duam që të disiplinohet kjo ujë sepse njëri i pi më shumë, njëri si vete e kështu.
një rjetin e brëndshëm duam që të sistemohet. Ato probleme rjetin e brëndshëm? Po, rjeti brëndshëm me kanë bërë individualisht njerëzit, nuk është investuar. E kupton? Dhe a i shtu ujësielësi ka qënë që i asaj periud. Kemi zgjidhur me këto depozitat, pa, sepse është dhe me energji elektrike, të jemi të ndërgjeqëm, janë ca pompa që hargjojnë shumë. Ne kemi shumë probleme u i të pishëm, e vëm një orë në ditë, e kemi e pompë në poshtë, e vëm një orë në ditë. Po thuaj që gjatë sistemit, po sidomos këto bitë njerë, sa e ishe komuna këtu, kishim në zona kretar komune, dhe ditë që ka ndryshon, dhe tani që jemi me Delbinën, ne marëm një orë në ditë. Si së në vajtjet të vëjtë? Ka rrasë që të ngele lavatriqa, nuk pra tashtë marrës lavatriqen me një të ashtu. O burra leshore njerëzit për marruj për të pirë njerë të abërën figurifer, se mos ngele pa ujtë. Në pati pasaj për të la robat, apo të la trupin, apo në ngele. Në fshatin Vergo të bashkisë Delvinës, aktualisht jetojnë më shumë se 200 banorë. Bujku 60 vjeçar Mehmet Branka nga fshati Pacometi bashkisë Përmetit prej 20 vitesh ka investuar në ngritjen e serave në tokat bujqësore të trashëguara nga babai i tij. Ai rrëfen rrugëtimin e të qenit të pjesë e këtij sektori për RTS Gjirokastra. Bujku 60 vjeçar Mehmet Branka nga fshati Pacometi bashkisë Përmet prej 20 vitesh ka investuar në ngritjen e serave në tokat bujqësore të trashëguara nga babai i tij. Në këto sera i ka mbjell perime të cilat i përdor si për konsum vetjak dhe për burim të ardhurash. Branka shprehet për mikrofonin e RTS Gjirokastra se ai i tregton prodhimet e tij me sa mundësi ka në tregjet e zonës, si në Kolcyr, Ballaban dhe në Përmet. Po bëja vashavash 20 vjetë, me thënë drejten, ca kohë i kishim këshu me mjetaj primitive, ku i thëmë këto punë druri. Po e pam që kishte shumë shpenzime dhe nuk duronin shumë, dhe prisheshin nga tereni, nga moti, dhe duke bërë në një lek, në pak, filluam dhe i vesuam me në një hekur. Këto që shikoni këtu në kratë këse, janë të mbjela me farishte, i themi neve këto që të betë domatja, speci, palmigjani për në prill, në maj. Këtu është salat jeshile dhe spinaq. I eqim këto, vëmë në indomate, në intrangu. Kurse kur vjen vishta prapë, fillojmë me salat dhe me spinaq. Zakonisht unë me nusëm punoj këtu, se fëmijët i kam në punë të martuar, i kam dhe në Tirana dhe vetë me gruan, nusja. Unë dalë njërë në tregu, ajo meret me këto. Unë i tregtoj, vëmë kur ka ditë pazari në Gëlsyr, ditë zakonisht në Përmet, ka ditë pazari në Ballaban, vëmë në veten Qarqovë, veten Leskovik, kam vajtur në Ersek me këto, në Gjirokastër prapë. Branka rëfen vështirësit që hasi bujë, tani me rritjen e çmimeve të naftës dhe të plehrave kimike, të cilat u dyfishuan krahasuar me vitet e kaluara, siç pohon dhe vetë. Gjatë verës, vuajnë për ujë, pasi liqeni fshatit, ku ai i vadit, thahet. Sidomos tani që me naftën u rrit, me plehrat, e mere një kuintal plev, për shemë, e mere, po thua, vajti dy fishi, 104.000 lek, 100.000 lek, ka vajtër kuintal jure, nuk ja vlen. Në kjo se do i tim tre duar plev, tani do të edhesh një dore, a do të edhesh do të, ka shumë shpenzime, ka nuk, do të kesh dhe shumë. Neve, aqë të kemi këtu, uj nuk ka beharit këtu. Kemi një liqen në këtu, a i në gush që duhet uj, a i falimenton, ja kisha ande ma tonë misër, presh, koglakër, pa to mbarua shpetë se nuk u zhvilluan, se s'kishin uj. U detyruan i shkullim shpetë, u prishin, dhe, kurse këtu qa do bësh me përpara. E i detyruan do e bësh në paga të tëra si pas sezonë. Bujku Branka, lidhur me të rinjtë që duan të mere me bujqësi dhe blektori, shprehet se duhet të ketë subvencione dhe më shumë bështetje nga organet përkatëse që të rinjtë të motivohen më shumë për të bërë pjesë e këti sektori. Po të ketë investime dhe me të ndimoj shteti ose të t'i lerë të pak të t'jabi një mjetë, një familjarë që ka tukën punojt si që stash me një fresë dore ose punojnë me kuaj deri dje me këta traktor dhe vejtë pak të t'i japi një si tip kredie për 5 vjetë apo për 10 vjetë, t'i japi të mërkembet. Agjencia e shërbimeve publike pranë bashkisë Gjirokastër ka nisur punën për sistemimin dhe rehabilitimin e mureve mbajtës, të cilët kanë qenë në rrezikshmëri të lartë. Aktualisht janë ndalur në lagjen Palorto, pranë gjimnazit Asim Zeneli, ku rehabilitojnë një mur me gjatësi 8 metra, duke evituar një problematik të mbartur prej vitesh.
Agjencia e Shërbimeve Publike pranë Bashkisë Gjirokastër ka nisur punën për sistemimin dhe rehabilitimin e mureve mbajtës, të cilët kanë qenë me rrezikshmëri të lartë. Aktualisht janë dalur në lagjen Palorto, në afërsi të shkollës së mesme Asim Zeneli, ku rehabilitojnë një mur me gjatësi 8 metra, i cili ishte gati për të rënë. Përgjegjësi punimeve Artur Zarba ka pohuar për mikrofonin e RTS Gjirokastra, se këto ndërhyrje kanë bërë që kjo problematikë e mbartur prej vitesh të evitohet. Zarba shprehur ndërkohë se të tilla sistemime do të vijojnë dhe në ditët në vazhdim në lagjet e sipërme të qytetit. Ne si brigada e mirëmbajtjes së qytetit ndodhemi sot në te gjimnazia Asim Zeneli në një mur mbajtës së një koshi, mund të themi. Mbas ankesave të qytetarëve në bashki, ne kemi arritur gjend, kemi parë murin që ishte gati për të rënë, po bëjmë ndërhyrjen si gjithë muret e tjerë të qytetit për të mirëmbajtur. Ky është një mur që ora orës ishte gati për të rënë dhe është në rrugë publike pranë shkollës Asim Zeneli, kështu që ke emergjente për bashkinë. Ne jemi hapur në çdo rrugë të qytetit, në çdo rrugicë, në çdo kaldrëm, në çdo ku ka pasur problemet emergjente, ne kemi ndërhyrë në kohën e durr për të eliminuar ato. Kemi lagjet e Dunavatit, Cfak, në Palorto, Granica, kemi një plan pune që dita ditës, domethënë, po e eliminojmë çdo problem që ka. Puna e ndërmarjes shërbimeve publike në bashkinë Delvinës gjatë kësaj periudhe është përqendruar në pastrimin e të gjitha pikave kyçe që janë të ndotura nga mbeturinat. Një vëmendje veçantë ndërkohë po ju kushtohet edhe mbjelljes së pemëve, ku deri tani janë mbjell 160 fidan dhe pritet të mbillen edhe 200 të tjerë. Ndërmarja e shërbimeve publike në bashkinë e Delvinës e ka përqendruar punën e saj gjatë kësaj periudhe në pastrimin e pikave kyçe që kanë qenë më problematike në qytet, si pastrimin e përrenjve nga mbeturinat, pastrimin e rrugëve e të tjerë. Prioritet ndërkohë kjo ndërmarje ka edhe mbjelljen e pemëve të reja të llojit bli. Deri tani janë mbjell në Delvinë 160 pemë, ndërkohë pritet të mbillen edhe 200 të tjera. Ne kemi bërë çdo javë të premteve. Si bashki, si institucion, kemi kapur pikat më kryesore, jo të pastrimit në qytet, por pika kyçet ku kanë qenë prenjt. Gjithë puna është përqendruar tek pastrimi i qytetit. Në bazë të një urdhri që ka ardhur nga prefektura, nga prefekti, neve si institucion, edhe bashkia e Delvinës kemi bën çdo të premte, gjithë institucioni, kemi shkuar për të pastrim të qytetit. Në të gjitha zonat ku ka qenë me mbetje urbane, plastike të gjitha. Dhe pasi kemi mbaruar këto me pastrimet, jemi fokusuar tek mbjellja e pemëve. Kemi hequr ca pemë që kishin u ipnin qytetarëve në ajo alergji dhe i kemi hequr, kemi zëvendësuar me blin. Në të gjithë periferinë e qytetit. Kemi vendosur rreth 160 dhe pritet vendosim edhe rreth 200 të tjera. Kështu përmbajmë edhe qytetin, por edhe fshatrat. Nuk i kemi lënë pas dore edhe fshatrat. Mm-hmm. Kemi mbjell në çdo në shkolla, në përkopshte, në për koshat e mbeturinave kemi vendosur nga të dyja anët e koshave për të penguar edhe hedhjen e mbeturinave në shesh, por edhe për të mbajtur gjelbërimin. Mbjellja e pemëve të reja nga ndërmarja e shërbimeve publike do të vijojë gjatë këtyre ditëve edhe në zonat rurale. Përfaqësuesit e bashkisë së Delvinës ndërkohë apelojnë vazhdimisht për ruajtjen e mjedisit nga mbetjet urbane dhe që banorët të jenë më të ndërgjegjshëm. Karnavalet, festa e dashur e fëmijëve, është organizuar sot në kopshin Cicërimat në Gjirokastër. Ndjekim atmosferën e krijuar aty. Fëmijët e kopshtit Cicërimat çelin si parin e festimit të karnavaleve në Gjirokastër. Nën maska dhe kostumet e personazheve të dashur vizatimor, ata krijuan një atmosferë të gëzueshme në oborin e kopshtit, ku muzikës dhe kërcimit ju bashkuan edhe prindrit. Në këtë ditë të bukur jemi mbledhur për të festuar karnavalet. Kjo ditë është një ditë me zi e papritur për fëmijët tanë. Këta janë veshur ngjyra
dhe me personazhet që dëshirojnë ata dhe që kanë qef. Këtu është një atmosferë shumë festive dhe shumë e bukur. Ne sot po bëjmë karnaval. Ku je ti, ku je shoku? Çfarë veshje ke veshur ti sot? Tre mushketierët. Hajde, se të pëlqejnë ata personazhet? Po. Do të jesh si ata? Po. Si po kaloni? Shumë bukur. Si po kaloni sot? Kalojmë shumë bukur. Çfarë feste është sot? Festa e karnavalit. O si je veshur? Si princesh. Kështu të pëlqen ti jesh ti? Një princesh? Po. Po argëtoheni? Po. Po çfarë ke veshur sot? Si po kalon? Si po kaloni? Si e veshur? Tashmë prej më tepër se 10 vitesh festimi karnavaleve kryesisht nga fëmijët e kopshteve dhe nxënësit e shkolla nëndvjeçare është kthyer në traditë. Besohet se festimet e karnavaleve kanë rënë pagane në festimet e Saturnalis, e cila u adoptua prej të krishterëve si simbol i disiplinës fetare për të praktikuar pendimin dhe përgatitjen për vdekjen dhe ringjalljen e Krishtit. Karnavalet janë festimet më të famshme në Brazil dhe janë kthyer në ngjarje të përmasave gjigante. Përfunduam këtu të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë ditar informativ në RTS Gjirokastra. Ndajemi duke i uruar shikim të këndshëm të programeve në vit.